Së. Ku je? Këto janë të Vjetrat. vjetra. Grazie. Kokës. Tani pri venës. Po ti nuk e shumë që Pak, po, se di, nuk ishte shumë. A më qa Qa shikon? Jo, mu duk si kur ishe rjepur, po jo, është thjesht lëkura jote e bardhë. Oh, Madonna mia, lascia stare. e bardhë. Sai cosa? Guarda, a di qa do bëj tani? Do bëj, pasi çohem, do bëj një scrub të ftyra. Edhe unë. Ho Edhe bisogno unë, me bo një shife. scrub. Shife? Shif tu? Po, Bëjmë kam të nevojë. dyja. A ke bo kështu PRX? Jo. Për këto qarjet e Buzëve? këto qarjet Ah, bërë këtë. të buzëve. Bërë këtë maskë, lip mask është. Night repair. Sot do flem pak më herët, Rezi. Unë do pak të ndodhi do fle pak më herët. Sot pa tjetër se Duhet kemi se jemi Nesër jemi... nesër të duke ditë. vdekur edhe nesër prap. Po tani besoj do jetë shpejt, do jetë 9-10 ora. Ora tani? Se që kur erdhën dhe dronë në këtë moment. Erdhën dy drone. Po, edhe ajo Armirit. Armirit, dy. Jo, Armirit i erdhën dy. A, i erdhën Tre. dy. Tre. Do të thënë erdhi një Stinës edhe dy Armirit. Çfarë thoshin të tjerët? Bushi, Bushi. Bushin, më, që do thonë? Vetëm Janë Bushi. ata 7 veta që ri, Bushi. Vetëm Bushi, po. Përshëndetje kështu, nuk është se kishin ndonjë. Po kush i lejon ato, më, të ketë Normalisht. gjëra. Kujtë nëse ato Po në fakt as këto nuk lejon. paguhet para, Se mo hiqi syzet. paguhen para që Po. të hypin aty sipër. E di. Po normal me dronat me lek janë. Jo dronat. Këto, po drona janë ato. Lejimi Ato thot. po e po. Dro- Po dhe jo. lejimi. Leji. Nuk e A lejimi, po, Lejesa. po, po, paguan lek, po prandaj paguan lekun, pra. Sa ti ato mund t'i kesh dhe vetë, mund t'i kesh pajisje vetë ato. Po do, Nuk të lejohet, nuk e lejojnë ata me dash, edhe sikur ta sillesh ti nga dronin nga ndroqi. jo më se Do në qoftë se do kanë kaloj këtu. dëshirë për ty, po. Po do ta dinë ata më. E pra, Pa e ditur ata s'kalon këtu. po këta po të them Po, pra. po. Jo pa e ditur ata, më pagu lekët Po, tek ata. paguan lekët, po. Njeri, kujdes mikrofonin. Kujdes. Atë mendova dhe unë. Prandaj jemi gjithë kështu se të pjerdhur sot. Po. Po Edhe si se boll? gjithë atë, u ba mirë. Kemi tërë ditën. Atë flosim, bro. Flosim dentar. E kisha më aty, më po si se rujta. Se kam fut me në xhep pantallonësh. Iku dhe Sabina, gjumë. Je shumë e lodhur zemra. Futu brenda. Shumë, ishte shumë herët dhe pastaj. Edhe nuk, po. Nga gjysë orë të duhet, apo se rikuperon. Okej. Thash se kisha aty. E ke ndruar? Keni bo qenqe? He, u bre. Na fal. Pse Diego ka të shumë pyetja? Mu? Ku e peti? Që pi, do me thonë, pi shmangësh pyetjes. Për Mu disa nuk dogji. djeg pyetja, nuk i shmangësh. Mu më dogji. Ti tash, A thu mu më publiku dogji? bari nuk kanë. Ti mund është me na bo budon neve, Po. po publikun se bën budon. Atë do e shohim. Vjen shumë keq. Ti ke fol me publikun? Ha? Ke fol Jo, me jo, unë me publikun? ty jam të fol. Po ku e di ti? Që unë e bëj budalla publikun. Ti menon që mund është me na bo budall, mund është me bo budall publikun, po publikun s'e Po bën ku e di budall. ti se unë Ti na po shta, mendoj? mund është me bo budall dikën këtë, po publikun s'e bën budall. Okej, tani ku e din ti? Ti tash e bone për 3 dit, e bone ti qik tane një person. Për 3 dit e bone qik tane. U bo qika jote për 3 dit. Jo për tre, jo. Me na notës. Po mrena natës. Tre është shumë. Hë, me tre. Që ashtu i bën fëmiti, do me thonë, mrena natës e ke bo qik tanën, u kry. Direkt. Okej. Ti e din. Mos e nis cigarin, ose s'lejohet. Po që thjesht mos bëni gjë si kishin na pe bujna atë madhe, nuk po dojna na me flajt bashk. Tu, tu, tu. Edhe të ne masanej kur po bëhet zgjidha që po thojnë muni me zgjidh me kënë me flajt, jo se na po rrin ata. Ta bëj unë një pyetje ty?